E që tash jena gati. Robi plaket kur do vet. Robi plaket kur do vet. Robi plaket kur do vet. S'pëlqen motori, më pëlqen Roberti, thëshë këtë herë. Po dhe? Se sot, kum vendos mos me Mos me shajt. Mos me shajt. E di. Ja. A mor menja. Ja, e kena tepru nonën pedja kena qish të po të kallzej. Po. Është e tepërt, edhe kom vendos që ashtu me zbut pak. Jo që jo, u anku nej kusha që ka shkruj diçka në këne, po një mes s'ka kuptim. T'ja qi bash shpillën e nonës. Sa t'ja mujte? Po. Shumë mirë po dokesh. Faleminderit. Pe kthesh të shinin, apo? Edhe ujin e paske këtu. Mirëmbrëma, Klan Kosova, robi plaket kur don vet në emën tim dhe të Bendit dhe të Santianës dhe të Anisës. Ju premtojmë që nuk do shaj mo. Ngoj! Barcoletat, a t'i kallzoj mas pari barcoletat? Hajde. Opa! Opa! O! Ju lutem regjia, se këtë telefonat nuk muj me anulu. Afron e zumirat në ofrat e mujshit me qëllu kush është qëkë? Santion? Jo, në për një. Mos thonë najsen se është me gru. Edhe është Maldives. Në pushime, Ermal Mamaqi miku jon. A ke me thonë najsen o vlla? Nuk është të të bo rrjeti. Unë rrjetin e kom mirë. Ju përshëndes. Rrjetin ne e kemi mirë, ata në Maldives muzik nuk po bëjshin, muzik nuk ish në Maldives. Nuk bojnë vlla edhe jam mërzit shumë se jena mësu me tallava që njerëz deri në darkë edhe mezi po e shtym, me thonë drejtën, s'kan bokse. Do me thonë qaq qetësi e madhe është në Maldives, do me thonë aty do të me shku me pushu njeri. Po na jena mësu nëpër rezortat tonë shqiptare, mëngjes të hongër, të vjen njani me surl qëtu te veshi. Qysh mëngjes kërcen tallavaja. Qysh mëngjes tallava. Mirë shumë, jemi në xhirime dhe sa kemi fillu. Kur do na vish ti, kur do na vish? Po, unë me shumë dëshirë do kisha ardhë që javën që vjen atje të tek emisioni jot jam gjithmonë shumë komod, por nëse mundem ta shfrytëzoj këtë mundësi që t'i ftoj gjithë miqtë nga Kosova në datën 10 dhe 11 maj në Prishtinë, unë rikthehem me trajnimin tim Mendo Ndrysho Fito, kështu që Ta, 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 ta konsumova një çikë këtë emisionin për këtë reklamë. Po, Sorry. po për çka janë vëllezërit? Ne jemi një. Dhe Ermali pra me datën 10 dhe 11 në Prishtinë. Maj. Në 10-11 maj në Prishtinë ndrysho dhe Mendo ndrysho fito. Mendo ndrysho fito. Ja, për gjithë ata që duan me rrit standardin e menjes, për gjithë ata që e ndjejnë veten që janë anormal, edhe duan me u bo edhe më shumë anormal. Herën e kalume ke thy rekorde me publik, kështu që shpresojmë që edhe këtë radhë se kemi nevojë, kemi nevojë, krejt njerëzit kanë nevojë për ndryshime, kështu që të presim dhe do vim komplet stafi i Robi Plaket Kur Don Vet, do jemi aty. Nuk është Kemi probleme me internet, po thot ju dua shumë, faleminderit Ermal, shifemi me datën 10-11 maj me Ermalin. Maldives, larg. Interneti nuk bëjke mirë, po me datën 10-11 maj, pra. Mendo, ndrysho, fito nga Ermal Mamaqi dhe stafi i tij. E na vazhdojmë me emisionin Robi Plaku kur të vet. A ti pse? Se është joni. Urban Interiori është ai loçka që na e ka bu këtë studio. Edhe me me shumë Do me thonë qaq mirë e ka punu edhe e ka pas një kohë shumë të shkurt, në afat e ka kry. Ai është Sabriu miku im, Urban Interiori. E qky lynksi është qaj që po më çaravesh krejt. So thash, kjo të ka dosht. Veç e shko mu ka dosht, më po. Sa e po që ishe fillum, as nuk shajtë mas kërgjo. Qërë. Pik pillën e nonë, s'këm janë si që tash, kush nuk më lenë mi lezu qëto. Pije energjike me shije t'mirë. Do më thonë unë alo s'këm provu pije energjike me shije më të mirë se që kjo. Ka taman sheqer, krejt senet i ka perfekt. T'jep energji, fokus e qëndrueshmëri. Edhe nuk do me thonë me pi këto veç kur shkon fitness ose kur je pa gjumë. Pije çdo ditë për energji të mirë. Luxor Hoteli është ai veni që nuk flet 24 orë. Qysh kesh kjo? Patrica, e ku në erë në Luxor Hotel? Pse pe lidhë me Patricin, a? A ki motor, Patric? A pe do një, mo... një Moto Guzzi? Edhe lun, edhe han, edhe pin, edhe në mërë me thonë, qëta të fundit s'pe thëm hiq, është në Luxor Hotel, në Bllacë, si të kalon kufinin, uët, në djathë që aty e kije. A, ilaçi për trafikun e Kosovës, për kolonat e Prishtinës sidomos, është Automita. I ki katër lloje të motorave, do me thonë apo do të vogël, të mesëm, sport, apo kësi, si chopera, çka i thojnë këtina? A o Moto Guzzi a Moto Guci? Guci, a? Se qëtu me zë po shkrun. Dy zëja janë C, a? E dy C ja janë Q. He, në unën e italianëve. He, he, do të me shku në shkollë, veç me lexu brendet. Vespa, ndash femna, ndash moshkuj, si zotni, qështu që jam i veshtun me kravot, me vesp, ju hin mes kereve edhe që ja bën kështu. Patrici e ka janë të përshtatshëm për dy persona. Do me thonë... Ama Santi si arras e ka din. Rrin 4 dit në kolon e nuk hyp me Patricin. Bravo, Allah të kohë. E myta. Beverly Piaggio. Piaggio e ka... Ama Patrice e ka Beverlyn. Do me thonë Vespa, Piaggio, Moto Guzzi edhe Aprilia. Unë i du, unë i du sportat. Krejt i ki në Automita nëse doni që të verë me kalu pa stres. Thirr një, një doja, një kushëri që ka orë pi, pi joshtit, hajde se ti kum pru do dhurata, i hyp kerit, tri orë në trafik, Kur të mrin, doja ka shku. Jo, lo, qke, s'pre doja. E thirr, doj, atë ka oj, bere briskën e ta qoj. T'lutem mos shoj. A i hyp Vespës, Aprilies, Moto Guzzit, ose Piaggios, doja halo, pa e nalë telefonin. Ta kum pru një dhuratë, sa ka nalë, ti tlak aty. Ko dhurata? Se, se mi, mi ki karika. E, Pra, lajmëronu në Automita, dashit mi ik kolonave të Prishtinës e Kosovës. Unë ma shumë s'po foli, pjesën e dytë e ki ti, një tri vica i kum bo gati qëtu. Ku? Edhe kum bo bemës me shojt, edhe mo Gjakovarë, se ja o zemrën unë të më të më vica, edhe të më thonë pes pare më s'jep, Çka dush kallzo. Masi këta tjerët po i dhonë. Kështu që Gjakovar të zumi gus mo. Gjakovari! Gjakovari të më thonë peshk. Ndrit bardh. Ndrit. Po. Ndrit bardh. Ky këne na, na qonë, na tonën tjetër një katonar. Edhe të të, vap. Up, të dy të nxojnë peshkun e njëjtë. Ngre ky, ngre katonori, katonori ma i fort. Vëm, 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 hin deri në gjysë drinit. Thojnë, ka dole? Gjakovari. pak ma i mençur, ai ka thënë, o ty bën e zhog. Nga mu. Pe qim njëni tjetrin, kush e qin njëni tjetrin ma fort, qaj me peshkën. Ai, vallohin, hajt, pja bujmë diqysh anë e këne, edhe i lajnë shtagat peshkut të lirit aty, ti i gjakovari, bam, bim, bam, bum, bam, bum, bam, bum, u kry. Ka thënë Ori, kthehu tashti, merre me atë pat peshkën për nënës. Merre me peshkën shkon në karë. Ha? Shkon më në karë me gjithë peshk. Të kesh budallën e. Po. Se apo më në që më dalë me nëzon peshkën e këto, ha? Ka qu gjakovar që ato, ha? Po qysh të ma ka qu gjakovari? Jo më ka qu ai ka thënë Ori kështu. Ai ka thënë Ori tu ma shu mesazhin këtu e mojtë bëthën. I shkon njoni edhe e kish pas një banesë shumë të vogël me një dhomë gjumit. Sa herë kish dosht me bo marrëdhanje, që sa i kulturum jo bo. Shumë. Se ti menon që në thëmën e, sa herë ka dosht me qi grun, jo! Fmive, dilni jashtë, najt postër, dilni me lujt pak. Si e kryke, veç dilke jashtë, në bërët. Ec për mrena së mërdhi se pjo qino, ec, ec shpi kthenu. Se e kryke. E, i treti, për sonte është, njoni me kamion të i gro rrugës, pe sheh një femën kështu në rrugë, atin? Pa lidhje me thonë prostitut. Pe vet, sa e ki çmimin ajo, 50 euro bëj çka dush. Po a? Kapi 50 euro, çka, çka ka ma kamionin? Pa humbur kohë, vazhdojmë me musafirët e sontëm që i kemi shumë të lezetshëm, e kthehemi pas pak. E para se mi ftu musafirët e sontëm, janë ca miq të Santit, që i ka për zemër, si motër e vllazni, familji. A! Si t'i krymë xhirimet, kena me shku me pi me hongër. Në Culacino, në Italiano, në restorano, la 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 la. Se është tybe tavolinën. A shtyva tavolinën, a? Pa mu e po me sen tjetër, me tavolinës, kryt në piano. Pa humbur kohë, pro, jeni të ftuar në Culacino në restoranin tem, me hongër, me pi, dekternat. Të vjellni. Ama pagesën kur të bëni, si... A dhe, të mos u marrë vesh. Pa humbur kohë, please welcome. Kënë e kena musafir? Besin dhe Valirën. Oh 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 na na. Oh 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 na na. Mirë mrama. Më jam dorë. Kamermanit, mirë mrama, unë falë. Uli, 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 Ku mirë, Si jeni, jeni mirë, jeni lo, qa ka? Gjënat se kena një band, a? Dyshysh me o bo muzikën kur t'jeni mrena. Ajo e kam bo, a? Po pështa të shirë? Da tuken. E. Cilin? Pse është e pesë, Kanë Allah, se... Besin, a? Valira! Masi Ja, që është e fol mirë. pesë, a përshak? Që ta është të këshyre me Robertin, që shë Ku je? A besi që është i podjevës ti balle nuk bëdin, a? Ja, unë i urë, Dhëndër i pesë, i burë, urë, është kjo dhëndër i pesë, burë. i burë. Valira, Valira mu së më gutë sonte se ma një arrehim burin, a? Se na kësaj s'kem që mi bo, po. Kush? Mu kum Me shoj? shinë anës gëzën me shojtë. Kur kum shoj? Ja, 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 s'ka. Apo një. Sande, s'ka të nolëm për të shumë edhe hecëm bim Çu mirë, çu, Se s'po shkoni në Big Brother, në Big Brother ju është më shku. Po që ty djarë Po afër e keni. Po që ty djarë së shkujnë këta, me që i kanë. Valir, ma kanë qitë zonën e zi, po shona në këne senë kur njëtën teme një fjalë të flisht. E di. Që thoj këta në Gjako, pika e raft, kush ka Po, thonë. dhe- Veç fjalë të urta kum linë qëtë emision, sa herë kum këshyrë? Fjalë Po që dita edhe pi babukës që po thot hajtë folë taj sens edhe kjo shonë. Ku s'kum një që shonë? Unë e Roberti nuk shajmë, për një me. Që? Po së të Që ku shonë? A shotë da? Po sot të të një. Ej, Po mirë, po sot një. mirë se erdhët. Mirë se e gjetëm. Mirë se u gjetëm. Ashta e di dhe keni pas qef me pushu, po kogja një farë pushimi e keni po. bo në... Kena, e. S'kena pushu, kena hec, si Viva la français, s'il te plaît, merci. C'est beau, Oui, j'envoie la voiture aux enfants. C'est moi, avec Bessie, la, La maison, c'est la fille de la maison, la piscine. Ouais, la maison. Gjermani jeni kona. Zotri Stuttgart jeni kona. Stuttgart, midis Frankfurti. Stuttgart. A jeni kona edhe në herë ma herët, në Paris? Jo. Jam në Paris, jo, në Francë, po. Nështë po vrem që na kom për herë të parë në Paris. Jo, se ju kom pa do postime dhe foto shumë, shumë cute, shumë. Po ish cute veni aty, let. Let. Let me dalë cute. Me dalë mirë aty. Se s'jena kështu fort të fotëve, na veç. Edhe unë diçka pritej, po në qësi venin e me ja vlen me bo. Po, aty ma shumë kom telefon foto kështu veç Bash. A i zhvilloni fotot poshtë zotin, a jënë... Ku, mi qitë kështu mi printua? Kur, mos di as qysh do këtë e A hupën bre qështu bre, a tutën e që hupën, unë e qka tutën atë qikës tem që i kom, keti kom në telefon kur ka linde, viti pare, i dyti, i treti, e ditë lindjet, këtë qatë... Po zërë valla, po printoj. Veç po jena dhe me la, po, po jena dhe me la, po, se me shku mi... Jo, ka njerë kur i shoh fotot e vjetra, për shembull që kam edhe në shpi te mami edhe te Besi që i kanë Po. Fotot e vjetra, një farë nostalgjie është e dyqysh koha kalon edhe Qato po thom dhe une? Edhe është një kalim i kohës shumë i mirë që ti mundesh me pas kujtim për të ardhmen. Ata qeli? Ata... Jo, las për ta qeli, për për ta qeli. Ata qeli për ta shpërë. Ata qeli, a e ke qëpër, mos ka qëpër o zuj. Ja, pe pin kështu. Atë ka nejtë gati gjithmonë... Besi. Besi që shtu, a... Kamera shumë. A veç në kamera, po, a? Jo, jo. Jo, jo. Jo, jo. Mirë, veç pas të këtërëm këtu. Gjysë sponsor kres. Pasha në unë në gjuj, Jo, ka la të gjuj. Besi rrin shumë gati Valirës. Unë jam çdo ditë. Kjo nona jonë, kjo nona jonë. Jo, unë jam që ka të në. Edhe po, për një maj rrin është shumë i kujdesshëm. Valira, Për Valirën s'po para folim. se kamerave, tha Besi, më rënë gjithmonë gati. Valira është kry ka ble do kamera të përdorta, të vjetra, i ka montu një në dhomë fjetjes, një në kuzhinë, janë i... Besi të orë, punës që gjatë për shpis, i qytetit nervoz, a se e pja, ku t'ishe kamerat, ush, Mirë, ta ke hongër, a ke pija. a do në masazh. E, masazh nuk duhet kur. I s'di, pritoj mi bo durt me vëj. Qysh më duken sa ndi tash të që jenë Nuk musafir. e di shumë interesant, po qa që jam do më thonë krejt kohën, Ma- më thonë ma nuk zi po t'ja di as nisëm çka mi vetë, se... Jo, ma zi se edhe pak me ne t'ja nisëm folëm pa lidhje. Sa në që s'bë me dalë televizor. Me di qa shkretojmë. Na për shtë ju kena thirrë. A po? Sa ndi, hajde Jo, së hajde që për i të hajde mami. Jo, për një ma jam krejt kohën me ta dhe Kanë kohën. veç t'ju ceke që pyetjet nuk i kum bone. Ah, Se unë i di, përgjigje. Okej. Hajde shkomi një tri pyetje Rafa. Hajde. Hajde. Se na me bo me na lonë, qështu na... s- Jo, s'nalë, Po, s'kryem. Jo, aj që përvesim që shë njoftu. Unë e di, po ka zëni Ah, publikut. që jo ftu. Tu, tu, Se ju interesant. A dem ti? Ja, e din ti. Ja, di- a e mon men? Hajde, hajde. Harru, dhe kemi harru, kemi harru, a e din ti. Hajde. Unë e di që më njoftu edhe Qa s'mo ti, edhe jo, që shumë ka bu nervoz. Ka, e, që Njoftu që i na njoftu në fakultet kuptuhet, kështu i na po kalim, the. Dhe isha fort e kësha nzonë, po... S'reshëm fort. Shanzon. Po, po dhe se u konë këtë gjam forme, se ane... i ka Atëherë jam pas- kone bukur e gate, po Po, po e ka tut një qenë. më ka trem qenë rrugës. E, kjo më ka thirrë tani mu në kafe. Po, ka thonë më... Kjo? Kjo më ka thonë qaj farë zhuta, zhuta, shumë. Zhut. Zhut. Qaj Zhut, që zhuti është i kena ku o bre, me shokëve të mi. Haj me dete të më thirrë në telefon, që i kisha qelësit. Thash qa po do tash kjo? Jem shku kum pi kafe me ta, kum pas takim me dikën tjetër. Qatë ditë. Qatë ditë? E kari ma. Jo, jo, po që me bo? Që është i ka të puna? Na po, ka kësoj dalë me... Atëherë dhe jam konë qërën e. Shumë e bukur me po, kështu. Qa e tjetra? Po, po, i shko, pak po mirë me modhe, kështu. Dëmon metra A, si që të të fotografu me iPad. Po. Ja, me telefon shumë të ski. Ja, me telefon shumë të ski. Ato orë kesh, bukuri e modhe, për që ta si du të ndhoja, din bukurinë e Bukuri e modhe. modhe. Ma të vogël pak, ma të afrume, edhe tani mas e kum kry me te, kum thirrë edhe njerë, thash, që aty kofe, thash se kem kallabllak, a din, atë e pime dhe ka i kofe. A në fakultet kështu i na njoft gjithë. Po jena njoftë edhe kena punu një shfaqe kështu bashkë Është një para vjet se para me me e kjo. fillu lidhjen. Prima, Ma e modhe. E di. nice. Krejt ja kum jonë për gjithësi kësojna. Bash, ti e ma e vjetër, ti Ti vendos. e vendos, ndaq, sjell, ndaq. Kush me bojt frizin se na pas kanë pru poshtë me në Jo, ka kjo. gjosht, ti se ma e vjetër je. Dërsanet. Ata ka morë menja që ko me të shku ma bete që shto dhe që ki me pas një liri se unë e një ty, do mes, përmes Big Brother edhe mani përmes Santit edhe na ka ra me nejt, që kur sta tesh edhe, do me thonë, trolla e në ato, Ato lidhje që s'kan probleme. Ja, dy vjetë e para, vallahi, ke, kush ke, s'ki qare pa hi në ujë. Po, dy vjetë e para, veç që tash që sa jeni bashkë edhe... Po jo, se unë dyqysh jem, jena si çift tepër të sinqert. Veç që në qysh t'kum pa qatë natë me një katër femna, çka bëjshë, po më thonë, a din... Edhe unë e pash në story aty. Po, kështu që nuk e Ato kish bëjë Po. Ja, që ata thash po pres m'ja nis me knu se në neja s'më po të vi. A din, kështu këna orët, këna po, fërë një. Të në erë Të Patrisin filharmonisë, po s'po dënë. Ti ras erdhe, rre tash. Ja, janë të po me shkoj. A u dek në i kush aty a qa? Kjo është ajo me Jolina, po me këse... Qa kena i pytje tjetër, bro? Po du me vetë Vivin. Vivin, se Viv. Viv, unë i thamë. Rima? Po, Viv. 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 Viva freshi, jo të është Jani. Jani, është Jani. I tamve është ai. Qysh është me pa Besin Big edhe a kishe lonë me hi apet? Qysh është me pa, po menaj unë e kom përjetu një teden shumë mirë që unë e kom përjetu një periudhë shumë të keqe sa o konë Besi mrena Big, se më konë tepër e stresume. Në fakt mu krejt që am ka interesu, konë mirëqenia e Besit edhe shëndeti i tij mendor mrenda në Big, se unë e di që Besi Të tash, Përlamjen ma të madhe na e kemi në mëngjes, kur çohem prej gjumit, Besi me njerë veç dhamë të sytë shpejt edhe del me pi kafe, edhe thësha garant është të sforcu vetën, të nejt mrena i izolum, edhe do më thonë, këtu në Klan Sar kom ardhë për çdo të marte edhe të shtuna, kur është prime? Premten. Premten, prime. Unë e kom marrë gjithë edhe e kom pyet Yllkën, i kom thonë, të lutna veç pyete Besin, në dhomë të rrëfimit, a është mirë, Sa edhe kur u hi nuk u konë mirë. Ata o të të sha. Të mori vesh. Edhe i ka pas do mjete me veti, o të të sha. Po. Qërë ta kalzej Ti shpërdora në i san. Po, bre vallaj. Aty kamerat. A di që në krejt Bigin jem konë 100% real përveç në rastin me Santin. Sa e përmeni kofën kjo qika. Po. Veç në E di, e di, e di, edhe do të Alo, pa ul mirë me piju në kofën, ma bëjke që në i kofë. Që aty, a di nuk kalzej Po, mi shumë që ke kështu. Që aty e kalzu fake. Po, si që janë të fake. Mja morë oshtin. Që aty më kalzu fake se u qejsha me zërja që të shatë kofe me 100 shome. Kofën e bëjsh, e, ti... E di që më shojshë. Kërë më thëjke që që më kofën. Po është normale me një vetën që ashtu të stresume, do me thonë me po partnerin, Jo, ka pas, ka pas edhe, presion, rob, ka pas prej njerëzve jashtë, se do me thonë, sidomos për raportin... Më së lë me Santin me najtë. Të Besit dhe Santit, do me thonë, ka pas të në kohën, që shporën me Santin, o ruju, a ne kënen, a dhe në dyqysh edhe një një gazetare. Për të urujt kjo jashtë, kështu. Po, ne, me kalash në shok së të dera klanit, dhe po si del të roj, të mes men. Edhe një gazetar njerë ma pat bo një pytje, tha, qa me ndon, tha, për femra, tha, që më fut në Big Brother. Edhe qa që univa keq, do me thonë, pse ajo me ma bo këtë pytje, se edhe unë e kom pas ftesën për Big Brother, edhe unë e kom përgëzu edhe Santin, edhe krejt vajzat që hinë Big Brother, i përgëzoj për guximin që e kanë. Unë nuk e jam konë që që guximshme me hinë Big Brother, dhe me thonë të e pas parasysh që paragjykimit e për femnat e na është tepër i madh, ekstrem, çka do që ti bën aty, ti i paragjykum. Edhe thash, s'po kam qef tash hiq me ma bo, as me me qitë tash në publik këtë pyetje tash se s'po më duket etike prej, sidomos ti je gazetare, a din Qashtu është, qashtu, qashtu. Kështu që unë i kom përgëzu edhe personalisht Santin edhe krejt qika që janë kona. Me hi apet? Bën, Hi apet, bën, Allah. rob. Santin e kam po në Big Brother, me thonë njerëz të folin për Santin veç për mes ekranit që kanë Po. po. Qysh do këtë, qysh veshët, tatuja, sena, riknë me ditë çfarë shpirti ka Santi. Dhe nuk e din që lexon, para menu, Santi lexon ma shumë se unë. Pa ndo lexon, vi. More kjo dhe mrapsht po lexoj kjo një ditë ju më habit. Mrapsht. Po, e aty ka pas nona, ka pas qika të reja, beqare, të martume, të ndame, gjithë shka ka pas aty, është Big Brother, është ashtu formati, po njerëz. Edhe mos me konë edhe shtë komente, po type s'kishin pas as çka me Jo, fol, do me s'kishin thonë, mos me pas. pas Jo, si jo. si njerëz, po. Nuk do me thonë edhe që ata njerëz që i shkruajnë keq që janë të këqij. Ja, absolut. Apo kupton? A dhe veç me ja kthy Typin komentet. nonën me ja qi, po, ka pa, të këqij. Nuk janë të Me këqij. bo me ja kthy komentet, sa gjat mirë bohen, me njëherë. Kthehen kështu në fansa. Mi shkuru privat, knazën. Du me ja bo dhe një pyetje Jo, se ti çka s'po s'e disha dush. asëne. Kujna marrë Ma? pyetjet? Ja, që që kjo shumë më mboni përshtypje. Vira, a keni naj kod në mes veti, kur doni me ikpi naj kuj që e lëshoni a? Kështu, a den, po pi menon? kofës. Mu largu. Kjo, si, për Me kijat kështu? Po me kjot. E kem. E kem kodin, që me dash që tash e përdore dhe jecim na. Ej, a din që. E paskan. Jo, që ato do të mi ndërshtu, Po jo, më pakan për që ata është kod sekret ai. Ja, mos të A do ta dho dhe pinin e bankës? Kod sekret është. ai. Temin. E ku marru vëllai. Mos kallzon kamera. E paske, do me thonë. Besoj që ka, çdo çift e ka. Jo, a di qysh, me Besën qaq shumë kena telepati, sa që funksionojmë. Tashmani e marrin vesh njerëz. Po do jo, po ta po them. Unë është se japi kështu kodin me telepati, e kem na, ma den energji. Vetë shumë. Së më shatë e bo. Op. A ke pa që në i ka dhe të piteje? Se të lamë vetë. A si ke kuptu, a qysh e bo? Këtë të mendosh që kem hallë, diçka. Si do që s'do. Gjëna, qysh shkun. E vrejën, në shiqare. Qofën e qëtë pi venit. Se aeroplan. Tjetra? Ja, po një tash ti në e pytje, a i tash ti shko të t'interesu. Lirakit, a? E qëtu e na? Qëta, s'ko tjera? O, që e A, Lirak, a, A, Lirak, po. Lirak. Me do pytje Ai që kjeshe. të syza, do bjerë të Qysh ja ndresh një njoni tjetërit disponimin? Kur s'kom kresh. Kur si në antoj, thon Besit, del shpirt, këqër në i sen, disponow. Bile njoni dhe të jeni disponum në shtet atë një ndrecë. Jem një një Se në bjere që të të nëzonë të rrinë. Milon Të maltretuj. Ja, po në me. Zakonisht, po më unë jam tip ma, ma me nerva dhe jam ma temperament e Besi është shumë i qetë. Njëjtë si në Big që Ka folë zoti veç me ndresh disponim. Është, është Me i bo mu qetë. bo në nervoz se nuk duron kërkush. Jo, ka një herë rrallë kur bëhet Po se nervoz. rrallë tani kishe heq pse ti nervoz. Po ç'a me bo tash? Amo zakonisht Besi i din qefet e mia edhe din qysh me ma, me ma ndreq disponimin, edhe merret shumë me mu, se Besit i bjen fakt me marrë me mu në këtë, në këtë pjesë me ma ndreq disponimin, unë shumë rrallë. E për rrallë, se s'ka Gjin, unë i nevojë, gjen të jam. Po qef që se ka adin që s'është pak down adin kështu me disponime me sene, është, është, ka njerë dhe është mirë edhe mja lon lirin adin kështu hiq mos mja tesh. Po e kam qatë a e ki periudhë, qatë periudhë, po, edhe i tham nuk kam kurrgjë me ty, thjesht del, kënaqu ti, unë as jam për kafe, as jam për me dal, E ka harru as mos u merr me mu, edhe Se ka pse e. E ku po të Patrizit Satiana, do më thonë, kryet... Kryet xhirimi... I hyp kjerit, shkon as punën e këne, po. shumë. Hyn motor vet. Le që janë atë se menojnë gjinja që Që me një herë qëtu, o bo. Kape lajmi. Qysh me thirë ti Vivi? Viv, Viv. viv. Shumë ki në TikTok edhe ke shajt edhe krejt e dim. Krejt e dim që ke boti. Që ke bo. Rëpja ka qi. Do me thonë, unë e mashkull jam edhe kom pas komente edhe normal që që kanë reagu gjinja, adin. Ti, qysh i ke prit që ato, adin, do me thonë, A di qysh unë se din shqiptarët me ofendu keq. Po, kër e kom pas ofertën, mas pari për, për qatë lloj seriali, unë e kom diskutu me Besin, edhe ka ana e profesionit nuk kemi pengesa as unë as Besi, do me thonë nuk, nuk kemi barriera që i qesim njëni tjetrit në profesion. Ajo është një rol që unë e kom lujt edhe mu, për mu o konë me rëndësi Besi me konë rahat me rol edhe mos mi marrë parasysh ato komente, se na e kemi di që ka me pas komente tilla. Qashtë është. Edhe do me thonë, ai emision është xhiru e është rixhiru 4 herë derisa ka dalë epizodi i parë. Për shkak që saj dilemës se a jemi gati, qysh kanë me prit njerëzit, kemi pas dilema komplet si staf, kështu, po mandej kemi vendos me, me plasu, do me thonë, episodin e parë. Edhe o konë interesant se njerëz menojshin njerëz që unë jetoj për një me në Gjermani, për një me i kom ngrit gjithë ato pare. Bash, bash. Unë i kam ato pare, po i kam bërë. Ai ai u doke shumë si podcast, tani njerëz po i kanë marrë kështu. Bash që ashtu doke. E kanë marrë kështu. TikTok e shkurtë e me njëri që për një me. Po, po mandej kur kanë nis Unë të e edhe... njohë të dhe prapë të isha... Adin, Ato ma po, Ato po, mara. Mos e shacirk për një me, adin. Se shumë e lunë që ashtu të me thonë, kjo është Po, puna mandej- jote, ai darja jote. Qa ajo është? Njerëz të të marrin qysh do, për i dare. Personazhi, Po, personazhi, e, nuk këto- është nuk jeti. Po, amo komentet, për shembull, nëse, nëse për një me i kisha këqyr, kishin ndiku tepër negativisht, po unë jam, jam pak ma e pjekun, se i kom po edhe do vjetë, po s'po kallzoj sa. Po, de. Në Wikipedia i kom ndru. Sot që i ki, s'kem në me kallzu se Besi ka 50. Po, Ti një vjetë ma përpora, një. Ja i na këno, Ja, zola. po. amo prapë se prapë, do me thonë ka pas komente, po unë nuk i kom përcjell kurrë. Si kom këshyr komentet hiq, edhe kur kam fillu mandej me, me përkra njerëz fytyra publike, politikan, edhe njerëz të rëndësishëm të vendit. Qa ashtu është? Mandej popullata civile u vedisu pak edhe ka pa që është një, një pjesë e profesionit edhe tash, do me thonë, ku më shojnë rrugë hala marr komente për për guximin që e kom pas Po. me, me bo një qasi roli edhe. Se ja bësha na këshyrin filma anglisht, edhe përdoret e njëjta gjuhë në disa filma, në disa seriale, filma, po, po na duket njëjtë. Po, a din e marrim kështu, po. si me... Fucking shit, fuck you, motherfucker! Knoqen, o tha, po. A mi një shqip ju vjen më nem pak. Po, nejse. Qi ja bre bilbil nonën se... Të që atë tjetë tjera. Vi vetëm që di. S'lojmë ras me punu, as me mu gëzu, as me... Shumë ku menu që Vivi ka me të mujtë të sonte. Të shajta? Po jo. Ro orë me burë të vetë, orë si zoj, kjo është, aty është aktore. Po, unë jam me bolla. Unë me të leme jam që shtë, do me thonë, edhe në, edhe në rrugë, edhe gjithë kënë. Heq më herë, s'dash me restoran shojtë. Bes, prit, prit ta vesë dhe diçka. Na ka dhënë një rast. Na ka dhënë një rast. Ato s'pe na vonë. Ah, o, o. Me dy çfarë rast. O Besart, o Besnik Besik, tha përpara. Anti ona ta bë pyetjen, I don't know. Glo zontin. Zontin. Guma të avdiq shpërthojta i kija. S'ta dish. Veç, jashtë. Veç. Pra se sa me pyetjet. Irokin e kam onë në emision. A kjo të shku të Audi, a Patrici në Audi shtrit. Që e të bërë, o vim. Se pe shpërthe guma. Motorin kepek, një gumë jashtë. Se shija, dhe në ta shkoni me Audi. Jo. Se to ka lak. Shqipni. Tash pi përcelli, sa me dalë këqyre, ato ka lak ta jo. Qa s'kini punjë me tokë, lak një najsan tjetër. A, me ne veç kjo, a? Do në mirë, po. Dhe, ma dolim jashtë, ke. A, dhe që do se me vjetë, i lanë. Jo, më s'mas punë me rini. Për venin. A xhelozon Valira kur të bjen me Sholl, ndonjë ca s'ko. aktore tjetër? Ja, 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 ndërlidh. ja. Edhe ti kemi na kallxu rastin kur ke xhelozu mas shumë ti se për ndryshe Besi është super xheloz. Kush O kon, o Na, kon. po, je, O kon. je. O, Jo që shokon, a di që i shkruva për flok, i tha shumë mirë, o ka do këtë Vivi, unë të folë për Valirën, ja nisi, o, biro, i vike pak si noti. Ka zorë për O, birë. i ri, bre, i ri, bre, pasha zë. Po, ja, ja, qëre. Shkën li birat e humet e Ja, për një me, për një me edhe kur e më E rri, konë, edhe pak në shta. Ej, kur e më konë xheloz shumë, tepër, Kallxo atë rastin, kur ki xhelozu mas shumë të najer. 7-5-2 ai me atë Po jo, kodin. unë, unë kum xhelozu si jo dalë për shtëpie. A po den? U hy ani më kur ka shku. Atëherë për që ata këm do të mi pas kushtet njëri kur do femën. Se se kum pas kerrën me të njeku në këtë në ose me çu vet. Shkoj ke ke me autobus në Pejë aty. Disish aty gjithë shqiptarët ta lëshojnë dorën autobus, janë do të këqij. Janë do të këqij dhe shoferi, edhe shoferi a ke po. Shoferi, dej qëtu e. Dej qëtu, pa në. Shkon si të u kru. Edhe e kru nga pak Pak zën valë se të preka. Edhe ai në shtatën kur të shtin, në komë të valirës të. Një që atë në, dhe një një. Po. Një që aty në. Atë shtypi pini për pjesës, atë e shet në shtatën ai. Rak, o, fal fisnike se. Fiks. Pesë shpi. Edhe e vetë që atë isha me kënë mu ka ullë në autobus. Me kënë mu ka ullë. atë me ty? S'pat ve në besë ulan me njaq. Ah, nu. Jo me njaq, po, vesh njeri mos të. Mos të njeri. Ja, unë s'kum të Ti smundlla që Si ajo, u, në formë, ku ke burë jam ajo, o, frenin e dorës si ke ko, po. Po çfarë formë? Që normal është me xhelozu, ka pak se... Ja, është i kur ti i ri. Po, Plus edhe i ri. Një kon tri. Kon i ri ka gabu, ama ti sot me Dy pitje i patë që aty. Me Dy pitje, dy pitje. Edhe tjetra kem profesion, tha xhelozon Valiria, unë. Jo. Vivi ju, asone, po edhe që atë kohë që jem konë shumë xheloz, në skenë, si kum xhelozu kur son vetë jem konë në skenë. Edhe më ka, më ka ro bile një qikë me puth, kum harru në sy Valirës që aty, për, në prova bile. Pjesë e rolit, do me thonë, Pjesë e do me rolit puth. edhe, se unë se kom ndje hiç sikur qëto me puth, njëjtë. Qashtu. Po, Se në ti je fakt- i koncentrum tjetër ka. Ka aktor shumë të pakt më i me konë që janë jo profesionistë dhe me shfrytzu Me shfrytzu rastin e Sa rast, zakonisht janë shumë profesionistë dhe të përgjegjshëm, edhe nuk, ndjesia kur je të lujtë në skenë është krejt tjetër. Sidomos në Po, nëse teatr, shembull se në du film, bu aktor, s'më kur. ka ro. E ti jo. Është pjesë me puth në diçka. Ja të merr me veti A se loja. pak Suzin e këshin shti me puth në i moshkull. Shtat filmat e porë ki mu puth me moshkull, në tetin po ta garantoj, a unë e 68 vjeç. Po, Jeta shumë i vjetër, s'bën mo me bua si filma. A shkojmë na me një kong, nga Robi Plakët ku do vetë Bendi edhe Anisa, edhe mandej kthehemi me pjesën e sponsorave që ka me na bo Santiana. Sonti. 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 Kthehemi pas pak. Bravo Anisa, Anisa. Bravo Anisa. Bravo dhe Bendi. Edhe unë se i rosh pak me gishta kështu. A ti ke që Po, të edhe me, po, jo. Po më lojnë ka njerë këta, po më thojnë ullë që aty. Luj pak. Luj. Sebi, Ja? që që, më që shkrejet me njerë. Sekond. Ja? A ki naj kompliment, a naj muhabet me ia thonë kësaj. Kjo është Anisa nga Ferizaj, këngëtare. Unisa nga Ferizaj. Unisa nga Ferizaj. Unisa nga Ferizaj, po Anisa. Unisa, po? Unisa. Ani, a që pe hapësinë, bro? A me s'begëton që pe tut në unë e ty, ajo? Apo ja najnë shumë mirë ka bo ato Qysh me thonë, e ka morë... E ka... Mikrofonin, a? Po, e ka morë shumë mirë, e ka qu ato përpjetë kështu shumë në... A din, okej. Refren, refren ato po. E ka qu shumë, ato naltë e ka qu shumë mirë. Stërpi. Ama konga hapi... Hapi... Kom. Synat e peta... Shumë e mirë, ke shik. A e shit një? A jo, jo. Kisha ble. Qysh me shit? E kisha ble, e kisha mojt te shpia, te money house, a din, e kisha mojt, kur jam keq, të shkam, të zbënim, kjo ka shknu me ato n'dorë. Po, vallaj, me shit këto. A ba, qëto, qëta s'e kisha ble asnjë unë, se katastrofë janë. Që t'jem ta? A, që ke mos, që ke që im shejke me dorë. Po. Që ke, oh my god, hey! Jo, lirimi më shumë me dorë në skumije. Nuk kam po, e, që Viti 2025. Instrumenti? Kush është ai? Ai është një... Është babgjyshi i juve? Babgjyshi jo, kjo babuka me... Babuka. Babuka, kam, kam menu sikur është babgjyshi. është i Pejës, gjynah i Pejës. A, a, shaj, I Pejës, shaj, i gjynah. He, a di që është, që tash me jap kontun edhe kam ja qitë poret atina se është i Pejës. Që... A, po, masi është i Pejës. A di që shpojnë, i ka e tje prej Peje, largom zot prej ti. Kam një që to, në aeroport e kam një. Shpiti me të se të je rrit, je lind atje, shpiti që të A ba e kam një në aeroport, e shqiptarët, a din ka shkun në Gjermani, a din ata folen, këshë me zvete, shqiptari me shqiptarin, edhe, a din, e kopen, Pufën me zveti gratë, a din? Po. Në aeroport. Një gru, një gru ma vjetër, edhe një gru ma vjetër, edhe tani ato pe tuten, kur po don me ardhë Gjermani të na, po. pe tuten para aeroplanit, e pe pufën me zveti tani unë pi nin, krejt që pe folin ato. Qep i Pejës që ky babuka. E që e ka që ke që ato n'dorë, që pe mon kështu? A, a, ajo saksofoni, saksofoni. Po. Saksofoni. Saksofoni, po. A, kjo e mëshon halo, apo? I mëshon halo, mëre kjo dhe në i A se këtu e të kë? I këtu e të vllavi jem i madhi. O, na! Ja, meine Bruder! Meine Bruder! Diese motherfucker meine Bruder, Patrice und Poli. E qysh bre, robi këta, Ti njihesh për do zene, a din që je shumë e fort. Kam një që shtë zeni për ty. Po. E vlaznia tu të im që me dura. Spigoj këtë. Spigoj që i këtë një një tjetëri. E ky me syza? Ky me syza ky këtu? Qa kështë bu me të? Si Mona Lisa këka. Mona Lisa. A që të punon kjo? Ky është pjesë e bendit, është me, me klaviatur. Kë për më me dy durt. Klaviatur, synthesizer, synthesizer. Me zint. Me zint, Me zint, me zint, aha. Po, me E kojt është ke? Kjo edhe kjo është i Prishtinës, Krasniqi, mbiemnin. A, Krasniqi Prishtinës, aha, shajse. Të që shish, janë pa identitet në duke qëto Krasniqi Prishtinës. E për të Gjilanit, çka menon për të Gjilanit? Për të Gjilanit, ata dy vllazën janë bineq, ata dytë. Kush bëre me neq? Që ata bineq? Që ta dyjat? Që ato dyjat janë bineq, e di edhe na jena, alo që katër jetë pysin çka puna tënve. A kanë... Janë, kanë lind. Vllazën, twins. Me nunë e bob. Ketë me nonë me bob të njëjti kanë. Me familje krejt. Ketë me familje. Me motra. Që edhe instrumentet i kanë të dytë. Me motra, me krejt janë njëjtë. Të dytë korat e njëjti kanë, a vëshe. Këta me qinon si lëshojnë, fidore. E këta e pas kanë drunit veç. Drunit. Këta janë Pinokio. A Pinokio! Bravo, Sebi, bravo! Që kjo është Sebi? Ha, ha, ishte një aktrim. Se unë e kitë prime më nëjë, që është në qakën të një tash. Mos kallca. Allah me shpirt, ko ka mirë, ka shpia më musil pak si që kjo. A? A të dy pak tjetër, a? Tjetër. A keni dhomë? Ku a dhomë? Se shfrytëzojnë aktrimin, a, çfarë bëdodhsh? Knaqi hollë, Hajtë foli pak, hajtë foli pak besit, kisha din vivin se pas ke aty, unë erdha pak me nejtë të ti, aty në shpi. Halo? Që quhet? Halo, Bezi, halo? Halo, Bezi. Halo, Bezi, halo? Halo, Bezi, Bezi. Që dhulli veshk? Na, s'po thom. Ha? Jo, ha, mos ma prek. A, jo, po, po. Aj, në s'po me Jo, jo, ma prek, këto me e një herë me ma kështu, s'nushme po me ja prek, A, po, po, s'kan qef, po. A qëto për një të kanë, e kam po. Santiana Big Brother, Santi. edhe të robi plakët kur dënë vetë, Santi Patrisi, ashta kemi diçka. Me vizë pa dëshka. Me vizë, motor, Që janë lakë në rrugë dëshka. Janë lakë pishiut, ma janë hinë kerr. Në Audi. Audi. Mit Schleifen. Mit Schleifen. A kina i pyetje mo? Fal. Jo. Jo mo, ha? Po i shkova. Ecë. E, bravo Besimi, pasha, mos na lorë zoti pa, pa, pa diaspor, pa gyrbetqar, janë shumë të lezetshëm. Shumë janë të mirë për ndërë. Shumë. Po. Qashtu, Jënë lindën edhe të rritën atje, qashtu folin, do me thonë, s'e kanë problem, dhe s'kanë kurrfarë komplekse. Po, dallimi mes neve dhe aty në është që ata janë shumë të vërtetë. Po. Janë shumë të sinqertë. Shumë të sinqertë, shumë. Na jena ma kopila, kështu a dini mshefim, kështu senet. Hjeka, pi hjeka, jena po qështu, po dhe. Jena të regjtë pak. Valira, jo Sebi, po Vali, Corleone, jo po. Viva. Të më zira në pije. A din qysh je me vica? Qysh po më në qysh? A din në një, kështu? S'jam për emision të onin atë. S'jam për emision të onin Sa me edukative jam. Me lule, me pjeta, me mjalë. Na ishte një herë një poet në një librari. 800 njërë. Kur të ma bojnë dikush, ka zonë, së bin men, së menoj që ka zonë Na ishte një herë një poet në një librari. Librari poeti. Librari. Dhe aty... Që lloj? Shitja? Desh. Desh. Dhe pastaj, ai poeti e mori li, li, lapsin dhe... Dhe filloi me shkru librin mu aty. Mu aty ke kroi. Bes. Unë e di një vit të flesh. Hajde. E ma qitën menë. Hajde. Edhe se kom kalzu ma te. Edhe po po rrën ti që po fliqesh ashtu a. Tash s'mron dhe me ty kum nejt. Natën. S'mron natën vonë. Natën kom qat natë. Edhe e nxën njëri një femën kësi kamionxhi ai loçka. Edhe nxën një femën dimën e, e të po. O që Dardalecki me mojt në vend ta njetër. E pa se ma kalzu po bre bio. Levën ta kalzoj. Ja se kalzoj tash. Që kjo vica? O, që kjo vica jam? Po. Juna. Ja di e ga. A di që shumë do këtë thu zolojsh për blysë, nëse atë s'ja thonë që e di, a dhe? Do këtë që... Kalzu se shumë i mirë, unë shtu se kum kalzu. Kalzu. E, po, po, te kalzu. Ti për është i mirë. A ta kum kalzu ty? Jo. Ty? Jo. Jo, në shta po, më të jena bashkë. Po, këto dyja të jena po, të tjera të në të. Ku me bitë. Edhe në zëna jetë femën. E në zëna, e qenë, e i bjenë me qi. E qenë në zënë. Dhe, hop, hop, edhe do të diçka i pak nosën, jashtë, dimën, ftëft. Ftëft, ftëft, acorë. Edhe që të cullaki me dalë me maru një dardalet. Ama ajo tash ko me mri diku. Ma ke kalzu më të. Dhe të marrë dardalet, se po them. Dele marrë në dardalet, thot. Edhe hinë mrena. Që në qive, po pse më me maru dardalecin. Se të qimën po vakia, harran a qatë dardalet. Si? Sa e në kamion të vetin, kur dushe qeta, po këtën, e o ta hajtë se për marrë edhe që dardalet. Po mërë kjo edhe, edhe, edhe ja dhash. Që dardalet s'pe kuptoj. E mojtë në menë se s'ke i gnosën këtë për më duket. S'ke gnosën, ka s'ke mujtë mi bo sen. Bes, qa menon për Gjestin dhe Big Brother Draj. Tirana. Tirana. Kosova Albania i bjen, se Gjesti është dyjat, se i ka Po. gëzu të dyjat. Po, do të thotë që ka fitu? Që ka fitu? Që ka fitu po me plot I ka merit, fitu mo. dyjat. Me plot merit. Po di, po di, shumë merit. Definitivisht. Edhe tash që dulën këta mu më pengoj ke ai artisti që dule, u më ke mja hub vlerat, Mja hu vlerat, po. edhe ato u dosht mu munuaj mrena me i qitë më pa, sa u konë qaj farë Qashtu. laerte a që është. Qashtu. Ta ju konë të në kohën patetik edhe a luj ke keq, aktori keq. Po din? E palëj dhipin mane ka fundi Po. se në fillim Po. u konë tepër e palëj, e mur vesh aja. Edhe i theke vetit me nivel, një njeri që beson që ka nivel qash, ai u dosh në trajtu gjest në vetë se një fëmijë të lazdrum. Qashtu. Edhe s'kish mujt kërkush tani. As me dalë pi kontrollës, as Ky qaq i zotit dul që krejt ata gjysa kanë intelekt, banorë që në konë në Shqipëni, kogja kanë edhe emën edhe Po. janë artista e vene, po ja u ka dridh edhe edhe vetë, ja u ka pështjell edhe dul Bash. u murë çmimin. Edhe u kryq të sen. U kry, e kryti çdo sen. U krysini. Knaqëm, u knaqëm, U po knaq. koha është që tash për Santin, Santi, Santi! Mos më thuj që ashtu, se boll të mirë e kom që emrin. për kom njerë, që unë kom, por zoti, se dhe herën e kalu me që unë kom. Me së kthe, me së kthe. Shani si the. Me shka pilon dhëmt? Gjuma. Gjuma, ko! Mirë një që se kena me ta dhonë. Ama, E pse Po, veç problem. biret? Pse veç biret? Më fal. Edhe bires. Okej, bebe, Di dhe birë. ty po jo, se besi ka problem ka njerë me mishat dëmbëve. E, ato të kushin këna mja dhëmë. Produkti ideal. unë i Po shti smut, kuqi? pse? Ma vonë ja japim. Me kuqin, Kjo është produkti që po shkon flok në tregun e higji- higjienës orale. Është i bon nga Petrit Ademi, edhe mundi me gjetë në barnatore, kozmetika edhe në website. Pra, doktor dentist Petrit Ademi, jaroni jem, Bron. Kjo është Bron, djali vetë e ku emrin Bron, edhe Bron ja kanë gjitë emrin, prodhohet në Zvicër. Me na pru për herën tjetër, edhe asi të kuq, edhe asi të vegjël, edhe ma shumë me na pru kësi, mi dhonë dhurata musafirve. Ja. Jo më ullë kryt atë. Edhe bendet, se pje vjen era gëjës. A më ne me na punë ma shumë. Çka ka tjetër? Qigo klimat. Ndoqit me bo nxehtë, ndoqit ftoft edhe janë ekonomike. Ta ma për Gjakovali. E shën deri në fund, kur vjen ai rrymës, tje pare. E shto. Po, pompë termike, unë e kam banesë 3, do me thonë, jo kjo, po ajo. Qiko, lajmëronë në këtë numër këtu, që kjo del që të poshtë, që a peshe. Kujdes, kom. Edhe, ça kemi tjetër? Edhe reklamimin në aeroport. A, që kjo është shumë e fort. Shumë tepër. 049, 165 444. 444. Që poshtë atë. Që poshtë atë që numri. Po do që i poshtë reklamat, qëtash, që vetë sa kesh në për do Po ju e një orë, po krejt çka don me reklamu, sidomos diaspora që i kanë bizneset e veta, që kur të vinë në Prishtinë, diaspora, në Kosovë e she një biznes që është në di, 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 di. Diaspor. Diaspor, bro. Që sebi për shembull që jeton jashtë. Ja, po, unë e kam qef adin me pot që ato mendësi, adin që është me pot, mendësin me pot, që kur të... Reklamën, kur të... Po, kur, unë kur të hi, kur dal, kur të hi tani atë për, për mrena... Tash ja hen seb ja del në jo, po, unë kur dal për alepronit, edhe po. kur të hi për për mrena. Po. Tani me pati zebi, për shembull. E, zebi, po, po. Aba zebi, diaspora, në i biznes, diçka ti, po. Ja, aba unë kam anë biznes. Në Gjermania? Ja, natürlich. Biznesmen Unë kam, unë që shpëmënon të që kam gjithë... Po lajmëro është 049 165 444 biznesi jëtë në ato. A se s'më ke kazu? Unë se kam ditë, unë se kam... Na ke kazu, nëse... E, a kema në sen tjetër mo? I kena do pytje në svet. Që e të thonë? A, kamera, për cilëm kamerë, se më të jetë, që njëra? A, ka një qaj, jo, po? E killë. Shtije. Keti ndreqën e këto, edhe këto, këto. E, gazdencin, a peshe gazdencin? Po. A përëndone që të shkyme që të bashkë. Shkyme e brek krem, të bardha e në krom, po e bo krem. Sekretarja e, e, e arsimit. Këto knena, këto knena. Din, din, din bese. Din me sill. Që, që kur nalë njësh, po është zotin. Për kënë është? Kjo është rubrika Santi me spec. Që na që se ko Santi një spec. Po, me tatu. Aj, paska. A të sille edhe njerë? Se unë po, se unë po shkoj në ashtë. Të din të besart. Besart bese. Tek bese. Qaq fort e ka sill që shyqyr që e kena xhirimin 4 orë, atë se kjo s'nore. Mas nesër, U krye emisioni me një pyetje të besit. Pak, se... Ha? Nishi o pe. Cila është? 35. E zezë. E zezë. 35, ani që dhe me ngjyra i kem në Normal, zezë pse shumë më nënte. Lezo me 35. Mos ja lexo se më duhet. Mo, mos. Qa si pyetje aty? Mo. Mos e morin vesh më nik. E des tash të bëll çift i lumtur për dëkën. Bes. Qa ki rrejt Valirën a herë një që kështë ndohë sot me publikun, qoftë edhe diçka krejt e vogël. Po që sot vogël, vallahi nuk i mojnë men. Do ja bo, a do në ta kujtoj unë? I ka dhe rrena të bardha, kështu të mira. Ja, dhe A piloj ka me brën, piloj ka po. Kanë me brën. Ja, na i sen që vonuh, na diçka, që si rrena po? Krejt rren, ka pak. Po, a di Pasha zotin mytë. Rrena ma e shpeshtë që jem Për të me s'marrë deri te problemi Kjo mytë na të rrena ma e rrejt. Se shpeshtë. kjo që jem Erdha të që erdha, po. Erdha, erdha. Unë e urrej, dhe më thonë. E urrej... Qashtu. Isha tipi. Kur më thot dikush po vi, në qëtë orë vi, ose kur më thot dikuj vi në këtë orë, unë jam aty. Qenë ma derën se mriva, vish t'i paguj shtëpia, a ja lanë lokal. Po, Hajde tash. Është si rrena mi bën. Që tash vivi. Sille. Sille që ato edhe s'qato. A, ja. vish ka e zeza. Qashtu. Një më. Që plastika e zezë. O, këta. Bravo. Që që shja si shoqja. Sille, sille. Sillu, sillu, po. Rote e vjetër. Ty të beku përëndia. O liraki shkon të shpia me Se këto pytjet i kish bo si mantia. Vetëshi. Vetëshi! Mos gabon. U kope. Zunë se është shacir të në, në. Ah, do bjerë. Au, uj, zolla si vjen kërë. Ha. Viv. Viv. Po të bjen në dorë telefoni Besit edhe po ja sheh në WhatsApp që një vajzë ja ka dërgu disa zemra. Ça i kishe bo? E dengë. Ja, kur. E dengë. Jo më të po që për bamirësi e kështu se s'kam të dërshë. Krejt e din. Si zemra telefon, ka zemra për një me. Të nxjerr zemrën, ka të fjatë. Dy i shet një e mon për veti se si dihet. Çka mi bo? Çka ka me bo? Çka mi bo i ri bre ka pon, i ri. Jetim, jetim. Jetim, bën një. Po, po, konsiderom. Jo jetim Pro Max, as njonin se ka. E di. E, ko, tani që të gjithën e nxjerr, në veç i Jetim. bëj. Ajde, sille, bes. Se kesh budallën m'ja jep dikuj tjetër këto. Bolli mirë është. Po. Pse m'ja jep? Se m'ja jep mundësin. Ishe qyri komplet kur jenë të shpia. 11, qërte 11 e zeza, pse po lidhe. 10, 11, fort. Kish më nëronja e kuqe. Cila aktore kosovare do që është ma e bukra? Aktore kosovare? Përveç Valirës. Përveç Valirës. E këtu nuk ka që ashtu pyetja, po. Përveç Valirës, Tash lem ti ma e mu. bukura. Je, E kur më pëlqejnë aktorët edhe në aktrim tani më përzihen edhe me bukuri, kështu që nuk është mirë Kush mundet me konë ma e bukura për aktore? Vallojnë për ma e bukura, kështu me, me gjetë vishnja është pak problem, për një me... Në na... Aktore kosovare. Racë e bukur. Gjenerat po- kështu pak ma si Gresa Palloska është edhe aktore e mirë. Gresa, po. Edhe është kështu kogja Nashta mu edhe më pëlqen shumë si aktore. Jo, Bio. po, Është e kompletuar. qashtu edhe është du të me kone pak ma e re se une, se na familjarisht. E re duket, se di sa veti ka. Do me thonë, Po plus asaj duket ama. Po është aktore shumë e mire me cilësinë e bukur, po më janë pa lidhje. Jo nuk gjonë si Valira. Je, je, sikur. Oh, ti besit një qi. Kem nomi. E? Vanote, vano, afet. A pa dan me shku në Kolaqina. Kënaqina, që? 17 qizi. Qa kjerë në pas ka bo jeta zivre, djallë. Terrës. Elegant. Viv. Po i vjen Besit një rol në teatr ku e ka një aferë të zjarrt me një femër tjetër. A e kishe kundërshtu? Jo, veç ja kisha qitë do benzen aty, kur të vjen qaj zjarri. E kish kollë. Jo, jo, jo. Tash kush është? Po, s'ka gjanë një farë, Besi, një farë dhunimi Besi. në skenë. Jo, kry ka dy pyetje e kena s'ke. Qash, ha? Mua, u krye? mos i Për që mua? ka shtë në bone? Fort. Këto ishin pyetjet me spec, po nuk ken ku me di çka. E na kthehemi pas pak me rubrikën Pulat e Robertit nga Hepsi. E, që tash po më pëlqeni. Kom pilqen. E pra kjo është rubrika Pulat e Robertit nga Hepsi. Kush është më i forti? Hepsi bro! Hepsi roboti. Nga ky muj, muaji maj, do me thonë Hepsi në Green Coast të Dhërmisë. Në Galleria by Tag. Kështu që krejt ju që shkoni në atë pjesë, mos harroni me provu produktet ma fresh me pamje nga deti. Oferta Lucky po vazhdon të jetë në këtë Kosovën në kohë të ndryshme, në vende të ndryshme, do me thonë, Heps, Chicken Burger, një pije, një pomfrit, për vetëm 2.99 euro. Kështu këtu onash e keni ofertën Lucky Pro, Hepsi ja u bjen na fokën. E prej 30 prillit deri me 7 maj, këtë ofertë e keni të pika e Express Store në Pej dhe në Ferizaj Ring Mall. Përcjell Instagramin e Hepsit edhe i kuptoni krejt detajet edhe kohët e ofertës Lucky. Heps the best. E tash vazhdojmë me telefonatat. Kush ka me na Kush ka me na thirr? Çka ka me na thonë? Çka kena me thonë? Po kush nuk e din pas Po shkojnë na pjatë. A pe shesh të, po ty ben të ke po mos unë e ho. Ha, të të ja morë sanët santit, se kësoja pas ke qitë ma të mira. Bes. Kush është i pari? Jehi. Masori. Je në Big Brother. Jam. Bashkë me Valirën. Edhe po të vjen një telefonat me një detyrë nga vëllau i madh. Ato detyrat që jo japin. Pa. Ti e ki në dorë me zgjedh në mes vetës dhe valit se cili prej jush mund të vazhdoj qëndrimin në shtëpi. Qysh për një? Që këta Big Brother si ngati, që të një murë për në do. Dhe ma të li me të direkt. Më thash ditë parë. Po ta qenë në telefon. Alo. Ha, po ni, ama. Se ka mirë. Si po nej ka kjo moje. Ah, për pora vre jepshi këto detyrat në dhëtë rrëfimin, pse po thirrni tash në telefon? A po një zërë të shtije. Qëra peshe, birë pas kanë thirrë në telefon, me të deri. Për porat më shelshin në dhëtë rrëfimin. Po, jo, ta shumë me të deri. Po? Allo, e cila... cila Big Brother 5! Katërshin të ka përcjellë. Ja, me vazhdu, vazhdojnë, unë e vazhdoj. Po normal, se edhe u lodh. Se Valirja u lodh edhe i ko do punë. Si del pi shpije, i ko do punë. Bash, Po, po, do punë të shpije. Ore, ty të shpije që. Bëll, bëll, i keni pas të rrehun një, dy, tre veta, dhe i tash mos t'i nalum viktimat. Po menoj që edhe për emision mujnë me jau mshel juve, se për neve s'ë problem, na hajt del Valirja me zarëzi, nomi zbota juve jau mshelin. E dini që menoj për juve? E, haj. Se lamë santit të shujo, për din që... Po na të përcjellin, po. Haj, haj. Hajde, hajde, se... Hajt. Hajt, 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 hajt. Të hongër hepës që kënë thirrej. Po që e po sa një S'di a fëshirë fakt se kjo... Na kanë mirë, po. Kanë mirë pak që të... Qili. Hmm. Tash... E kush kujna tash kam ja... One. Hmm. Vivit. Hajde, Viv. Po thirr në telefon Besi dhe po thot kemi vendos me shku me shok në Ibiza një javë. Çka i thu? Do më thonë Besi me shok me po, shku. Po Besi me shok. O të morë leje në. O të më thirrë që të hëda. Që të më thirrë në E ti mos mja qenë. E ti mos mja qenë. Të ngërë, të ngërë, halë, të ngërë. O, si na të e një pasha njënën. Uj, po, be, rëpja. Sele, sele. Po, këtë që sa vjetë një bashkë. Besi një. A, ala? E. Tja, bërë një shpirt. Një shpirt. Ku? Me shok. Një byza. Një byza. Me shok. Me të sotin? Aha. E sodet? Mm. E, a kojtë në onën? Ani që po muna gati, bro. Ani që po muna gati. A ki shok? E murë se bashkë E murë personale. A, kojtë në onën, shtë që të thotë. Ngam. Një ditë e gjysë bëllë e ki. Me shok nuk i që qara me është ma shumë, hajde, hajde dy me rrugë. Ja një javë shumë është, ja. Ju vallë, ju e një javë shumë është. Hajde që jem në emision të robi që të... Me këtë shoqë që të... Tu i qapi dë, tu i qapi dë. Dy ditë shpirt, veç dy ditë. Hajde se nijem se jam zomba. Ani mos shka pra, në dash dy jo hec. Hajde tonë. Aj. Fjolla. Ja bëj për një ma. Fjolla në telefon është halal, kësha të nërësija. Fjolla në telefon. Halal. Qa komune? Bes. Është pak në zonë të pi. Robertin. Po Besi pyet Robertin. Po të thirrë në telefon Blediman edhe po të thotë. O, robi plakët, kur s'i çohet më, si jeni. Po e shikoj këtë emisionin tënd dhe themi të drejtën, no kari nuk më pëlqe fare. Unë mund të të ndihmoj të bëhet më i mirë, fillimisht më fto mua, musafir, pastaj më vonë mund të shikojmë edhe për ndonjë bashkëpunim, dhe fillimisht atë Santianën, atë me linjat e saj trupore, ma le mua të mirrem me të. Çka thua ti, o Robi? Një herë pyetjen se s'e mora. Se mora se kishte ekipi vetë, pak të zërë dhe dhe. Ama heq s'ka nevoj pyetjen që unë të shi përgjigj nga këtina. Qa, veç pak. Ta qipi! Se mrapsh kë ka konë. Alo. Unë telefon në Mos i fol ngoj se të puth. E, Blendi, a? Blendi, apo? Bledi. Bledi. O, Bledi, o, ti. O, Bledi. Qa ke bo, plako? Hiq nuk e di se edhe kjo është të hongër e pak djeks, ta që të qili, edhe fort nuk ja vënëva veshin. Qaq, qaq të mirë, qaq mirë të, të imiton, të imiton Besi, do me thonë, qaq të kum pas antipatik, E ke pas një video diçka për femrat kosovare, diçka në YouTube, as diçka pa dalë, ta pa ta marri natin, a din? Se pa te fol keq për motrat tona. As nuk të kum njoft nga afër, kështu as kurgjë hiq. Mandi Besi ty tu të imitu, më ke hi n'qef. Se unë e qaq shumë e du Besin. Po. E për ato që ke thonë ti, e Santion, unë, unë qysh e di ti femnat nuk i dënë. Kështu që... Po. është një çikë mashkullore ajo, prandaj? Po, po, prandaj. A për me të ftu në emision, po. Për me të ftu në emision, se unë zakonisht musafirët i pres mirë, edhe ty të kisha prit mirë. Ama, se të shkri, xherimi. Ja, po bëj gore. I mirë. Po në Allah, se po du të me ndërpresin ato hongër heps. Boll ta zgati. Boll, boll, bële ta kum zgat. Natën e mirë. Të mirë. Po se më ka montu një që kum shojt bletin, s'po guxoj mu A, po, jo, kjo s'po guxon mu, ta pas... Po e pa të shoh. Po. Në që nuk më hongër furë, më Po nuk që, që po të shonë, alo, po të shonë, kështu me Vazhdo. veti. Unë ime 28 nëntor, e din ketë. A, a din me folë gjermënisht? Që, që po të veç me të përshëndet, shkurt. Ja, hallo? Pin, hallo? Që po të jemri? Blidi. Blidi. Blidi, hallo? A i të një? Që, ki dhe shka ngoj, nuk jam të të këptu. Zërë E ke peguj. Qa ka fut? A se ka hek alo, a heke? Heke ato pegoje, heke. O jo, kjo është i Shqipnis, është që shtu shtu folin. A Shqipnis Po, është, a? Po, po. O, a ki të kon shqiptar të Kezove sa të ngatë, me më përci. Pes, nuk pe të kuptoj. Le, fotja. Hajt. Atë më rëqje nunën. E. Qa ki dhe shka ngoj folke me mu? Ka, sa ka zbe? Që që thënë ka? Qa ka për Vivin? A ka kry Vivi, a? Po. Krejt i keni kry, a? Mrena. Vesh me hongër, me ka me një hongër. Studio, që do? Me mu më janë nisë me një pi fillime se pasha zotin me hongër kena hongër, me pi kena pi. Diaspora, dilën tjetër, shifemi prap, në emën të Vivit edhe të Besit, edhe robi plaket këtë në vetë, ju dojna shumë, me ndës për presim Ju ju pa. duam. Me ardhë këtu, me hongër heps e mu knaqën. Kësë, Kazov. që ke orë për Gjermanisë, o? Të parnën. Po, të parnën e ka marrë për këtë. Që edhe kjo, Ah, ja. ja, I pas ka shku me skuter. Ja, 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 në Natën e mirë, na hift në birë.